para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtare Xhensila Myrtezaj ka qenë një emër mjaft i përfolur së fundmi në mediat roz, kjo për shkak të ndarjes me humoristin Bes Kallaku. Së fundmi, ajo ka performuar në një lokal në Divjak, përse asnjëherë më parë në koncertin e saj kishte një të ftuar special, vajza e saj, Ajka. Si çdo ndodhi tjetër e muajve të fundit në jetën e saj, edhe video ku Xhensila mbëri në koncert me Ajka në krah është bërë virale në rrjet. Në një tjetër video, këngëtare ka treguar se ka marrë të dy fëmijët me vete për të shijuar fundjavën pas koncertit. Nga ana tjetër, një rikujtojmë se Xhensila dhe Besi janë në proces divorci.